Qysh në mesin e viteve 1980, njerëzit më të informuar të Shqipërisë shqiptuan urgjencën e refuzimit të mesatarizmit në letërsi dhe arte, pikërisht atje ku përpunohej mendimi. Ndaj prej viteve 1985 e këndej, u formua një brez që kishte sjellje dhe mendime tjetërsoj. E vërteta është se ky është brezi që formuloi vullnetin epokal në sloganin "E duam Shqipërinë si e gjithë Europa", dhe pikërisht kësaj gjenerate i përkiste dhe njeriu i lirë, Teodor Keko. Unë jam një shkrimtar, dhe më thonë, njerëzit duhet jenë më pajësor, duhet jenë më gjentil. Dhe më thonë, nuk jam natyrë luftarake. Brënda nuk është se ishte njerëja që lumtur, i vuante gjërat. Nuk duron të dot pa drejtësin, nuk duron të dot arogancën. Dhe po ta shikosh, gjithjeta e tij është në kundërshtim pikërisht me këto dy gjëra. Ishte një njeri që lëvizje kudo, por edhe ishte edhe natyra e arsytimit ti natyrë bohemi. Ishte një njeri lirë, me mendit lirë, më shumë se sa bohem që është lëvizje, ishte bohem në mendin e hapur, po themi. Ishte shumë i lirë në këtë gjë. Edhe këto standardizimet nuk i pëlqenin. Në fjalën që mbajta në ditën e fundit të përcjelljes ti, unë i thash ti si Shën Mateu. Sonte, ora 25:10 në ekskluziv, Teodor Keko, Bohemi i fundit.